ora 16. Po dëgjoni edicionin qendror të lajmeve në RTK Radio. Në vazhdim, titujt kryesor. Komisioni Evropian thot nuk ka fonde nëse nuk ka normalizim marrëdhënies Kosovë-Serbi. Asociacioni i komunave me shumicë sërbe duhet të jetë në përputhje me kushtetutën, thot ambasadori Hovenjer. Pas dy vitesh rinisin ngërmimet për personat e zhdukur në shtavalt të Serbisë. Sot moti kryesisht me diell, temperatura më lart 13 grad Celsius, nesër me vrënësira. Përshëndetje të nderuar dëgjues dhe mirë se vini në edicionin qendror të lajmeve në programin e parë të Radio Kosovës. Me ju në vazhdim jam unë Rëzarta Zekaj, ndërkaq operator në transmetim Ilami Isufi. Komisioni i qeveritar për persona të zhdukur ka njoftuar se kanë rinisur gërmimet në lokacionin e quajtur Shtavalë të Sjenicës në territorin e Serbisë. Kushtrim Gara, koordinatori komisionit, tha për Radio Kosovën se këto gërmime kanë rifiluar pas 2 vjet kërkesash nga ana e institucioneve të Kosovës. Holsi Sjell, Meireme Tahirukaj. Kushtrim Gara, koordinator në Komisionin Qeveritar për personat e zhdukur, ka njoftuar se kanë rinisur gërmimet pas shumë kërkesave nga institucionet e Kosovës drejtuar atyre të Serbisë. Ai tha për Radio Kosovën se gërmimet në këtë zonë kanë nisur në majin e 2021, por tash po vijojnë nën prezencën e Komisionit Qeveritar për personat e zhdukur dhe Institutit të Mjekësisë Ligjore. Nga kjo javë ka qenë nga data 8 nëntor pas martën, përkundër disa paqartive që ekzistojnë, kanë rifiluar lokacionin në Shtavat Sjenicës, pra në territorin serbisë. Pra nishëm këto gërmime, janë edhe ekipet tona, nga Komisioni Gjeritarë dhe Prikës Sot, Profesionat Gjukë dhe Institutë Mjësit Gjegjore. Lokacionin e Shtavaz është një nga lokacionit e shumta që Kosova i ka prezentuar si varezat e mundshme masive në Serbi, ndërkaq sa e preket kushteve klimatike, Gara tha se vështirësit janë të pranishme. Janë evident në tafi vështirësit e kushteve, për shumë sezonin që lejemi, me gjitha faktisht lokacionin të territorin e Serbisë, që janë në është bërë praktik nga falat sërbe, që të adresën në kushtë të tila papërkashme, por kjo në asë një adotamit dhe thotë që ne si institucionet Republikës Kosovës, si Komision Qeveritar, në koordinatë të nëllëme, e shëshatë të familjarë me familjet, me institucionet tjera kompetente, një shimë digjore, sektorën e së zilpetim në gjime vjubës, në të thotë që nuk do të bërë maksimumin kuptim në angazhin, që të bashkë dushëm për tjeket, respektimin dreta familje për ditë pasën dhe vendonë në dashër e tyre. Gara sqaroi se me qëllim të ruajtjes së procesit, komisioni për detajet tjera do të njoftojë publikun në momentin e parë që mund të ketë gjetje në atë lokacion. Në dhjetor të vitit 2022, Serbia kishte bllokuar gërmimin në Shtavalë. Vazhdojmë edicionin me informacione të tjera. Zyrtar të Bashkimit Evropian theksojnë se as Kosova e as Serbia nuk do të përfitojnë nga fondet e Komisionit Evropian përderisa nuk ka përparim në dialog. Bëhet fjalë për pakon e madhe financiare në shumë nga 6 miliard euro për periudhën 2024-2027. Holsi nga Bruxelles, Sjell Gjeraçina Tuhina. Nëse nuk ka përparim në procesin e normalizimit të marrëdhënieve, as Kosova e as Serbia nuk do të mund të përfitojnë nga plani i rritjes të Komisionit Evropian, të cilin ky institucion e miratoi për shtetet e Ballkanit Perëndimor. Bëhet fjalë për pakon e madhe financiare në shumë nga 6 miliard euro për periudhën e viteve 2024-2027. Mirë po, për të përfituar nga këto mjete, të gjitha vendet e rajonit duhet të respektojnë, siç thuhet, mekanizmat efektiv demokratik, përfshirë këtu sistemin parlamentar shumë partijak, sundimin e ligjit, si dhe të drejtat e njeriut, përfshirë ato të minoriteteve. Përdalim nga shtetet tjera të Ballkanit Perëndimor, Kosova e Serbia kanë edhe një kriter shtesë. Një parakusht tjetër do të jetë që Serbia dhe Kosova të angazhohen në mënyrë konstruktive në normalizimin e marrëdhënieve të tyre, me synim për të zbatuar plotësisht të gjitha detyrimet e tyre përkatëse që rrjedhin nga marrëveshja për rrugën drejt normalizimit dhe aneksi i zbatimit të saj, si dhe të gjitha marrëveshjet e dialogut të kaluar, si dhe të angazhohen në negociatat për marrëveshjen gjithpërfshirëse për normalizimin e marrëdhënieve, precizohet në dokumentin e planit të rritjes. Sipas pohimeve të zyrtarëve të këtushëm, asnjëri vend nuk do përfitojë nga fondet, përderisa nuk ka përparim në dialog. Ndryshe, në kuadër të shumës nga 6 miliard euro sa janë ndarë sipas planit të rritjes, deri në 2 miliard euro planifikohet të shkojnë në formë të asistencës pakthim për shtetet e Ballkanit Perëndimor. 4 miliard tjera do të duaj të shkojnë në formë të kredive të favorshme dhe investimeve kapitale.
Asociacioni i komunave me shumicë serbe duhet të jetë në përputhje me kushtetutën e Kosovës dhe se nuk do të ketë kompetenca ekzekutive. Kështu tha ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Kosovë Jeffrey Hovenier në një konferencë për media. Hovenier potencoi se megjithatë fjalën e fundit për këtë draft duhet ta jap gjykata kushtetuese. Ardiana Hajzeri. Ambasadori i SBA-s në Kosovë, Jeffrey Hovenier, ka thënë se draft statuti i asociacionit që u prezentua nga Bashkimi Evropian dhe SBA-ja është në përputhje me kushtetutën e Kosovës. Ai theksoi se ky draft duhet të jetë në përputhje me vendimet e gjykatës kushtetuese dhe nuk duhet të ketë kompetenca ekzekutive. Let me remind you of the United States. Ky asociacion duhet të jetë në përputhje me kushtetutën aktuale të Kosovës dhe nuk duhet të kërkohet asnjë ndryshim kushtetues. Duhet të jetë në harmoni me vendimin e gjykatës kushtetuese, nuk duhet të ketë kompetenca ekzekutive apo të jetë pjesë e zgjature qeverisë. Duhet të jetë në përputhje me qëndrimet tona të cilat i kemi paraqitur në janar të viti përmes këshilltarit të Departamentit Amerikan të Shtetit Derek Chollet edhe përfaqësuesit ton special për Ballkanin Perëndimor Gabriel Escobar. Hovenier tha gjithashtu se Bashkimi Evropian ka kërkuar zbatimin urgjent të marrëveshjes së arritur dhe se kryeministri Kurti e ka pranuar. BE përdori një gjuhë që kjo marrëveshje duhet të zbatohet urgjentisht sepse ata duan të shohin rezultate të shpejta dhe kjo është pjesë e bisedës tonë me qeverinë e Kosovës. Nuk ka arsye nga qeveria e Kosovës që të mos vazhdojë përpara me zbatimin e kësaj marrëveshje. Kryeministri tregoi gatishmërinë e tij për të nënshkruar këtë marrëveshje. E Turqia nuk është vetëm për asociacionin, por është pjesë e një strategjie më të gjerë në mënyrë që të arrijmë të zbatojmë të gjitha obligimet që dalin nga marrëveshjet e arritura mes Kosovës dhe Serbisë. And the awkward implementation annex, so that's what we want to see. Ambasadori i SBA-s në Prishtinë Jeffrey Hovenier në konferencën për media theksoi se draft statuti që i është dhënë qeverisë së Kosovës beson se i plotëson të gjitha këto kritere. Sipas tij, vetëm një entitet mund të vendos nëse është në përputhje me kushtetutën e Kosovës dhe ajo është gjykata kushtetuese. Ministri për Kthim dhe Komunitetin Enad Rashiç ka deklaruar se largimi i serbëve nga institucionet ka sjell shumë pasoja dhe ka lënë mangësi në institucione. Në qendrën mediale në Çaglavic ku është mbajtur debati me temën një vit pas largimit të serbëve nga institucionet e Kosovës, çfarë fituan dhe çfarë humbën, Rashiç ka përmendur listën serbe si nxitëse të dorëheqjeve, duke shtuar se personalisht ka bashkëpunuar me këtë parti me ndikim në veri, por që sipas tij krerë të saj kanë ndërtuar murin e Berlinit si mbroj për mos bashkëpunim. Kancelari Gjerman Olaf Scholz ka përmendur situatën e sigurisë në Kosovë. Ai tha se NATO është garantuesi sigurisë në Kosovë dhe i qëndron e bashkuar edhe Gjermania përmes misionit të saj ushtarak. NATO është garantuesi sigurisë në Ballkanin Perëndimor në Kosovë përmes KFOR-it. Tensionet e fundit na dëshmojnë se sa e rëndësishme është prezenca e tyre aty dhe KFOR-i duhet të jetë në pozicion për të reaguar në mënyrë të duhur në të gjitha zhvillimet. Këtë deklarat Scholz e dha gjatë pritjes që i bëri sekretarit të NATO-s Jens Stoltenberg, i cili gjendet për vizitë në Berlin. Presidentja e Kosovës Vjosa Osmani ka udhëtuar për në Finland me ftesë të qeverisë finlandeze ku krahas krerëve shtetëror të botës do të merë pjesë në varrimin e ish presidentit të Finlandës dhe ish krye negociatorit për statusin e Kosovës Martti Ahtisaari. Në delegacionin shtetëror të presidentes do të jetë edhe ish presidenti Fatmir Sejdiu. Funerali i presidentit Ahtisaari do të mbahet me 10 nëntor. E kryeministri i Kosovës Albin Kurti me ftesë të presidentit të Francës Emmanuel Macron ka udhëtuar për Francë ku do të merë pjesë në forumin e paqes që organizohet në Paris. Sipas njoftimit të shtunën, kryeministri Kurti do të merë pjesë në panelin e diskutimit me temën krijimi i paqes dhe ndërtimi i një bote më të sigurt, ndërkohë që gjatë qëndrimit atje do të zhvillojë edhe disa takime. Të gjitha materialet dhe intervistat ekskluzive tani gjeni në kanalin zyrtar në YouTube RTK Radio. Me 86 vota pro, kuvendi miratoi deklaratën në mbështetje të rezolutës së Parlamentit Evropian mbi zhvillimet e fundit në dialogun në Serbi-Kosovë përfshirë situatën në veri të vendit. E në munges të votave, dështoi miratimi i rezolutës për mbështetjen urgjente financiare të policisë. Pa përkrahjen e shumicës, nuk kaloi as rezoluta tjetër e opozitës për ngritjen e koeficientit të pagave.
Olsi Sjell, Pajtim Quni. Me 86 vota pro të opozitës dhe opozitës, Kuvendi i Kosovës miratoi deklaratën në mbështetje të rezolutës së Parlamentit Evropian mbi zhvillimet e fundit në dialogun Kosovë-Serbi për shirë situatën në komunat veriore të Kosovës. Nëpërmjet kësaj deklarate, mes tjera u kërkua të merret përpas aspirata e Kosovës për anëtarësim në Bashkimin Evropian dhe NATO, ndërsa deputetët nuk miratuan propozim rezolutën për mbështetjen financiare urgjente të policisë së Kosovës, provotuan 25 deputet opozitar, ndërsa 59 deputet të vetëvendosjes abstenuan, nuk kaloi as propozim rezoluta për ngritjen e koeficientit të pagave. Para votimit për këtë rezolut, deputeti i PDK-s Bekim Haxhiu kërkoi rritje të koeficientit të pagave në mbi 130 euro. Koeficienti në ligjin e pagave duhet të jetë minimum 132 euro që të jetë në harmoni me ligjin e pagës minimale. Përndryshe s'ka kuptim me votu ligje të cilat janë paga në sektorin publik është në pagën minimale. Nga ana e tij, deputeti i LDK-s Abdullah Hoti tha se rritja propozuar nga qeveria është në nivelin e vlerës së inflacionit. Inflacioni si vjet është rreth 5.6-5.7. Rritja propozuar është më pak se rritja mesatare e inflacionit, që në fakt vlera reale e pagave vitin e ardhshëm është më e vogël se sa si vjet. Me 61 vota për, ligjvendësit miratuan në lezim të dytë projektligjin për parqet industriale dhe teknologjike. Mes debatit pozit-opozit u miratua edhe projektligji për promovimin e përdorimit të burimeve të ripërtrishme të energjisë. Ky projekt ligj është i një rëndësie të veçantë, tha ministrja e ekonomisë Artane Rizvanolli. Qëllimi është që të tërheqim sa më shumë investime dhe të zbarrim caqet ambicioze që janë vënë në strategjinë e energjisë. Ky ligj do të sjellë përfitime për sektorin privat përmes koncepteve të reja të përfshirjes së konsumatorëve në sektorin e energjisë dhe përmes përcaktimit të procedurave të cilat do të bëhen në mënyrë konkurruese, transparente dhe të drejtë. Ndërkohë, deputetët miratuan rekomandimet lidhur me raportin e auditorit të përgjithshëm për raportin vjetor financiar të buxhetit të Kosovës për vitin 2022. Ndërkohë në Kuvendin e Shqipërisë, deputetët e opozitës edhe sot kanë bllokuar me karrige foltorën e sallës së seancave plenare, duke pamundosur zhvillimin normal të seancës. Ata kanë ndezur sërish flakadan në Kuvend, duke detyruar kryeparlamentaren Lindita Nikola për t'i kërkuar gardës të ndërhyjë për heqjen e tymuesve. Opozita po kërkon ngritjen e komisioneve hetimore, përfshirjen në Komisionin e Reformës Zgjedhore dhe që mazhoranca të heqë dorë nga përfshirja në zhvillimet e brendshme të opozitës. Nuk janë as kariket, as godina. Zoti Koreshi, në bazë të nenit 65 ju përjashtoj nga dita e sotme nga seanca. Lironi sallën. Qeveria duhet të lehtësoj procedurat për të investuar në energji solare, kështu u tha në konferencën për media të lidhjes së bizneseve. Naim Bujupi, koordinator për energji, tha se për të investuar në këtë fush në Kosovë, po hasën barjera si në aspektin qëndror, ashtu edhe në atë lokal. Arbenita Marmulaku. Kosova ka potencial premtues për të investuar në energji solare, por përkundër kapaciteteve në Kosovë, kjo fush përballet me shumë barriera e sfida burokratike, si në aspektin qendror ashtu edhe në lokal. Kështu bëri të ditur Naim Bujupi, udhëhes i sektorit të energjisë së lidhjeve të bizneseve të Kosovës. Për të ndërtuar në panele solare në një komunë specifike, duhet që ai projekt të jetë i përfshirë në plan zhvillimore dhe në harta zonore. Tash ti plan zhvillimore ndërtohet në me për një periudhë 8-vjeçare. Kështu që kjo është një barrierë kryesore që pengon zhvillimin e solarëve në Kosovë. Bujupi tha se përkundër që është arritur një marrëveshje për prodhimin e energjisë gjellore me kapacitet prej 100 megawatt, afati për dorëzimin e ofertave është shtyr 4 herë pa arsye dhe kjo, sipas Bujupit, dërgon sinjale negative tek investitorët potencial dhe ofertuesit. Kosova duhet i kapërcej barrierat me të cilat ballafaqohen investitorët potencial. Kjo do të çojë në rritjen e besimit të tyre, zhvillimin më konkurrues të projekteve dhe një tranzicion më të shpejtë drejt burimeve të ripërtrishme të energjisë, duke kontribuar në të ardhmen e qëndrueshme të energjisë së Kosovës. Në këtë konferencë u rekomandua që qeveria të fokusohet në thjeshtimin dhe përshpejtimin e procedurave burokratike, reduktimin e formaliteteve të panevojshme dhe krijimin e një procesi më miqësor ndaj investitorëve. Lajme nga bota. Në vazhdim ju lëm me lajmet nga bota bashkë me kolegen Gjulie Regja.
Presidenti i Francës kërkoi pauzat e menjëhershme humanitare dhe angazhim për armpushim në gaz. Emmanuel Macron ka mbledhur në Paris përfaqësuesit e 10 vendeve organizatave për konferencën humanitare për gazën. Gjatë këtij viti ndihma e Francës për palestinezët do të arrijë në 100 milion euro. Civilët po e paguajnë çmimin e luftës ndërmjet Izraelit dhe Hamasit, u tha përfaqësuesve politik, shtetëror dhe organizatave ndërkombëtare presidenti francez Emmanuel Macron. Les civils doivent être protégés. Et c'est absolument indispensable. Civilët duhet të mbrohen, kjo është domosdoshme e panegocueshme dhe nevojë e menjëhershme, tha Macron. Sipas tij, Izraeli ka të drejtë të vetëmbrohet, por kjo nuk kupton përgjegjësinë e zbatimit të ligjit. Et la lutte contre le terrorisme ne peut jamais aller sans règle. Luftimi i terrorizmit asnjëherë nuk mund të bëhet pa rregulla. Izraeli e di këtë, tha Macron. Komisionari i OKB-s për ndihmë refugjatëve palestinez pasqyroi gjendjen e rënduar për veprimtarinë e tyre dhe gjendjen e civilëve në Gaza. Thousands of children killed cannot be collateral damage. Mijëra fëmijë të vrarë nuk mund të jenë dëme anësore, tha Filipe Lazzarini. Në cilësinë organizatori të samitit, presidenti francez ka kërkuar pauza të menjëhershme humanitare dhe vazhdimin e angazhimeve për arritjen e armpushimit. E në Gaz vazhdojnë luftimet dhe Izraeli tha se ka arritur të marrë edhe një vatër të rëndësishme të Hamasit. Sipas Ministrisë së Shëndetësisë në qeverisjen e Hamasit, numri i viktimave është afër 11.000. Në anën tjetër, përfaqësuesit e OKB-s i fajsuan të dyja palët për krime lufte. Sulmet izraelite nga toka e ajri po kryen me intensitet e njëjtë në gjithë rripin e Gazës, duke rritur në çdo moment numrin e të vrarëve. Pasi Hamasi humbi kontrollin e veriut, më shumë se 55.000 banor u larguan në jug të Gazës në kërkim të strehve më të sigurta, ku agjencitë e OKB-s thonë se ata janë në nevojë të tmerrshme për ushqim. Komisioneri i OKB-s për të drejtat e njeriut, Volker Turk, akuzoi Hamasin dhe Izraelin për krime lufte. Mizorit që u kryen nga grupet e armatosura, si dhe marja e prengjeve nga Hamasi, ishin krime lufte. Gjithashtu, dënimi kolektiv nga Izraeli i civilëve palestinez, si evakuimi me forcë i civilëve, përbën gjithashtu një krim lufte. Duke ju referuar viktimave, kreu i OKB-s Antonio Guterres tha se numri civilëve të vrarë në Gaza tregon se ka diçka qartësisht të gabuar në operacionin izraelit në Gaza. E lartë amerikan dhe kinez diskutojnë rreth përgatitjeve për samitin e javës së ardhshme të Azi paqësorit. Sekretarja thesari Janet Yellen pret në San Francisco zëvendës kryeministrin Hi Lifeng. Megjithatë, shtëpia e bardhë tha se nuk pret ndonjë kthesë të madhe nga takimi ndërmjet presidentëve Joe Biden dhe Xi Jinping, që mund të realizohet në kuadër të samitit. Presidenti i Myanmarit paralajmëroi se vendi mund të ndahet. Ishë generali Min të Sveth a se kjo mund të ndodhë nëse qeveria e ushtrisë nuk do të arrijë që të mund të kryengritësi që e luftojnë atë. I caktuar nga ushtria pas marrjes me dhunë të pushtetit, presidenti deklaroi se vendi është në rrezik nga ndarja. Ish generali Min Cve tha se forcat e armatosura kanë humbje të mëdha në luftimet me grupet në shtetin Shan. Grupet e armatosura kontrollojnë edhe rrugët tregtare me Kinën. Vlerësohet se kjo është gjendja më e rëndë që kur junta mori pushtetin. BBC raporton se ushtria duket e dobët dhe ka mundësi që të mboshtet në betejat me ta. Grupet duket se janë trimëruar nga rezultatet. Tani i synojnë fushat më të gjerë për rëzimin e ushtris nga pushteti dhe rikthimin e rendit demokratik. Por, si pas BBC-s, duhet të merren parasysh edhe faktor të tjerë. Tre grupet kryengritse kanë ambicje të gjata për zgjerimin e territorit që kontrollojnë. Në anën tjetër, Kina, që zakonisht ushtron ndikimin e saj mbi të gjitha grupet përgjatë kufirit me Myanmarin, nuk e ka ndaluar vazhdimin e operacioneve të tyre. Ja, socialiste në Spanjë arriti marrëveshje me partinë separatiste katalane Junts. Marrëveshja mund t'i hap rrugën kryeministrit në detyrë Pedro Sanchez për formimin e koalicionit qeverisës. Zyrtarët thanë se marrëveshja është mundësi historike për zgjidhjen e konfliktit që mund të zgjidhet vetëm me mjete politike. Mirë po, kryeministri u kritikuan nga opozita për marrëveshje me politikanët dhe aktivistët që kanë marrë pjesë në përpjekjen e dështuar për t'u shkëputur nga Spanja në vitin 2017. Parashikimi i motit.
Sot në Kosovë mbajti mot kryesisht me diell. Temperatura më e lartë e ditës arriti në 13 gradë Celsius. Ndërkaq për nesër meteorologët parashikojnë mot me vrënsira me temperatura që do të lëvizë nga 5 deri në 12 gradë Celsius. Dëgjues të nderuar, këto ishin të gjitha materialet e përgatitura për këtë edicion lajmesh. Ju faleminderit për vëmendje dhe bashkëmiru dëgjofshim.